Partia Republikane ka zhvilluar në Durrës një takim të strukturave të saj vendore, ku është diskutuar situata parazgjedhore në vend. Më 21 qershor në të gjithë vendin zhvillohen zgjedhjet për krerët e bashkive, zgjedhje këto që vijnë pas ndarjes së re territoriale. Në bazë të ndarjes së re, në këto zgjedhje do të garohet vetëm për 61 njësi vendore. Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu i ka bërë një pasqyrë të përgjithshme gjendjes aktuale, në të cilën gjendet vendi për shkak të keqqeverisjes së mazhorancës Rama Meta. Në fjalën e tij, Mediu ka folur për ndërtimin e koalicionit opozitar dhe procesin e negociatave me qëllim përcaktimin e kandidatëve të çdo njësie vendore. Në këtë këndvështrim, teksa ka biseduar me strukturat vendore, duke marrë parasysh afrimin e fushatës zgjedhore, Mediu ka diskutuar edhe hapat e mëtejshëm që do të marrë Partia Republikane.